secila nga këto vajza në frontin e saj punës është një ndërtuese aftë e socializmit. E të gjitha kanë përbashkët një emër, qitse. Me djersin e tyre të pastër e mendimin e pjekur, sot i dhanë diçka të re atë deut. E pas kësaj, dite e tyre e punës vazhdon në poligon, për ta quar më tej traditën e mrekullueshme shqiptare të kryuar në shekuj, atë të gishtit në këmbëzën e pushkës. Të gjashtë pjesëtarët e familjes Mata, punëtore nxënës, janë të gjithë qitës. Me babajnë e tyre Tranjerin Alimata, po vënë drejt poligonit. Precizion një herë 60, me pushk, një fishek në figur, 15 fishek pro, koha 2 orë, armë mbush, zjarë. Pistolet 30 plus 30, 5 fishek në figur, koha 6 minuta, armë mbush, zjarë. Serie e parë, 3 sekonda, 5 fishek në figur, armë mbush, zjarë. Standard 3x20, 1 fishek në figur, 6 fishek provë për çdo pozicion, koha 2 ore gjysë, armë mbush, zjarë. Nën kujdesin e vazhdueshëm të partisë, në vendin ton janë hapur vjetra poligonet paisura me mjete moderne, ku brezat të tërë qitësesh përvetsojnë armët. Mes qindra qitësesh quhet Ermira Dingu, mjeshtre e merituar e sportit. Një jetë të tërë me përpjekje e suksese përmlidhet në të 15 vitet e saja si qitëse. Si inxhinjere në kombinatin ushqimor Likel Mendi, Ermira përpiqet që me mendimin e saj krijues të sjellë të rejat e shkencës në prodhim. Ajo për asnjë çast nuk harron se teknologjia si shkencë e komplikuar do studim të prershëm, ndaj mbrëmjeve, pas tërvitjes, punon për të rritur njohuritë shkencore. Për Erbinin e vogël, mbajtja e armëve në duar, më tepër se një lodër argëtimi, është një dëshirë për të ngjarë babait dhe nënës qitëse. Për herë të parë, Ermira e mori armën kur mbushi 15 vjeç. Për të flasin vitet. Me 1971, rezultati 589 pik. Me 1974, e theu rekordin kombëtar me 592 pik dhe u rendit e katërta në Ballkan. Vitet kalojnë dhe Ermira zë vend të nderuar mes qitëseve të botës. Ushtrimi me pushkë precizion kërkon vullnet të fortë, për qëndrim të vazhdueshëm e durim, për të mposhtur tensionin psikologjik dhe lodhin fizike. Pran i rrit trajneri, i cili e ndihmon të kapërcej vështirësit e të rrit rezultatet. Mjeshtre e merituar e sportit Elisabeta Karabolli. Në poligon stërvitet me vullnet për përvetsuar teknikën e armës, ndërsa në universitet fiton dituri si ekonomiste e ardhshme. Diana Mata, nëse në poligon duart e saj ambajnë të sigurt armën, në puna të vënë lëvizje makinerit. Babai Dianës Tranjeri, veterani qitjes Alimata, e rriti vajzën me pasionin e dashurin për armën. Një pjesëtare tjetër e familjes Mata, edhe pasi u martua Mariana, nuk e praktisi qitjen. Si kërë e punëtore, qindra vajzët të tjera mbushin poligonet e qitjes në vendin tonë.
Shembull pune në gjirin e kolektivit në Shrakut është Eglantina Lalmi, një ndër qitset më me perspektiv në ushtrimin me pushk precizion. Në garat misore në Finland, një vajzë shqiptare u cilësua qitësja me e mirë, që ishte Lindita Zeqo. Me shijen e saj tollë artistike, Lindita zbukuron metalin me motive të larmishme. Qitëses mund të ndodhë, t'i turbulohet shikimi dhe t'i humbas shenja. Lodhja bën të sajën, po prani rritranjiri cili e ndimon të mposhtë të sforcimin. Një ndër pionierët e qitjes ton, Liri Beqja, rekordmenin precizionin një erë 60 model standard me 597 pik dhe në precizion modeli lirë 598 pik. Qitësje daluar e pistoletës a fërdita tusha, ashtu si qindra nënët të tjera, nuk ndahet nga poligoni. Aishe Selmani mban vëndin e parë në garën standard me pushk 3x20 me 569 pik. Vërtet, stërvitja në poligon është kryesore në përgatitjen e qitëseve, por ka edhe format të tjera të domosdoshme për formimin e tyre kompleks si sportiste. Të ushtruarit në natyrë është një nga metodat më frytëdhënëse për përgatitjen e gjithanshme të qitëses. Ajri i pastër dhe ushtrimet gimnastikore janë të dobishme, sepse lehtësojnë veprimtarinë e organizmit, rrisin rezistencën fizike dhe qetësojnë sistemin nervor. Ky sport popullor është bërë i dashur edhe për fëmijët. Qitësja veterane Sheje Billa u mëson fëmijëve diturinë e armës. Kjo malësore, vazhduse e traditave tona të shkëlqyera luftarake, nuk mjaftohet vetëm me mësim dhënë. Mbas dite ajo stërvit ekipin e treve të kastriotit të Krujës, nga të cilat kanë zjerë kampione e rekordmene. Motivi sa i lartë është rris fëmi me sytë mpret e dorë të sigurt. Në tërë poligonet e vëndit ton, qindre fëmi, me guzimin e trimit dhe seriozitetin e të rriturit, mësojnë artin luftarak të armëve. Ashtu si në poligonet sportive, vajzat tona janë qitëse snajpere në transhe e në poligonet e zjarit, ku me predhën e parë godasin në shenjë. Qitja është një sport popullor që përgatit breza luftëtarësh për mbrojtjen e fitoreve tona. Nga gjiri popullit ton ushtar, dalin për erë bija qitëse të talentuara e rekordmene. Si të gjitha qitëset, edhe Elisabeta Karabolli e një stërvitjen që në orët e para të mëngjezit. Ajo bën lëvizje të shumë lojta që lidhen ngusht me përdorimin e pistoletës.
dhe e rritjes e kësaj qitseje është rritje intensive e plot pasion. Një predh jashtë rrethit të mesit. Ç'duhet bër? Si gjithë një konsultohet me trajnerin veteran Reç Andreun, i cili i spjegon si duhet të binte më mirë predha në shenjë. Më lëvizi dora nga një pasiguri e qastit, është momenti kur qitësja bisedon eshturazi me veten. Cili është shkaku, emocionet, mos përqëndrimi i plot, mendimet e përgjigjet Elisabeta i jetë në ditarin e saj. Me shifrat e grafikët e edhur pas tërvitjes, ky ditar është një sinteze jetës e kësaj qitëseje. Elisabetës i duhet bëjë tërvitje sistematike, e këtë ajo e kryen mbi baza shkencore. Patinazhi i është bërë një sport i afërt, se objektet e natyrës që sheh gjatë lëvizjes i stërvisin syrin. Noti i jep shkatësi e rezistencë qitëseve. Gjatë lojës me ping-pong, syri forcon reflekset. Cilësit e fituara në përmjet ushtrimit të shumë sporteve i ndihmojnë qitëset që në garë të mposhtin emocionet të mbajnë mirë pozicionin. Pas shumë ditësh stërvitje intensive, vjen çasti kur merr sërish vijën e shënjimit. Dora e syri i binden. Kënaqësi e ligjshme për qitësen Elisabeta Karaboli, që ka rritur këto lartësi. Në vitin 1977 në Rom, mori medaljen e bronzë. Në 1978 në Finland, medaljen e argjend. Në kampionatin e 16 Europian në Frankfurt, ekipi ynë kombëtar i qitëseve meritoi vendin e dytë për pistolet e të katërtin për pushkë. Premtimin e dhënë para partisë e popullit, qitëset tona e mbajtën. Elisabeta Karaboli shpalet kampion e Europës në pistolet 30x30. Qitëset i premtojnë u dhejsi ton të dashur shokut e në Verogja, se do t'a qojnë mëtej suksesin e arritur, e do t'a ngrënë më lartë prestigjin e adeu ton në socialist. Kujdesin e mathë që tregon partia për qitëset, të vajza përpiqen t'a shpërblejnë me rekorde për erë e më të larta. Këtë erë, kampionati Europian i qitjes zhvillohet në Madrid. Pasi kanë debutuar me sukses në poligonet e Mynihut, Hamelinës, Frankfurtit e në shumë vende tjera, vajzat tona qitse vinë në Madrid me një ndjenjë optimizmi e sigurie se do të nderohen përsëri. Në këtë fshat sportiv, në periferit Madridit është poligoni i Conto Blancos, ku do t'jojnë edhe krismat e pushkëve e pistoletave shqiptare.
ekipet tona erdhën në këtë kampionat me besimin për rezultate më të larta. Përball kanë rivale dëgjuara nga 20 vjet. Takimet të tilla ndërkombëtare, emocionet e tensioni psikologjik janë një pengesë për kitset, po populli i luftëtar i ka stërvitur bijat e tij për të dalë fitimtare. Dora s'do të dridhet e syri i mpret s'do të lëviz nga shenja. For each competition target, ein Schuss für jede Scheibe. 18 disparos de ensayo. 18 shots for sighting. 18 goals. Në vijën e zjarrit kanë zënë vend mjeshtre emerituar e sportit Elisabeta Karabolli, Diana Mata dhe Margarita Cingu. Të trija këto na kanë nxjerr faqe bardh përballë kundërshtarësh të forta e përsëri na nderuan zonë vendin e katërt në Europë për pistolet. Vëmendja e specialistëve, e gazetarëve dhe sportdashëve të huaj drejtohet tek ekipi ynë. Çdo ditë ata interesohen se në çfarë kuote kanë arritur qitset shqiptare. Die Probeschüsse können verlangt werden zwischen jeder Serie von 10 Schüssen. Ermira Dingu përqendrohet e tëra te pushka e shenja. Për 2 orë në pozicionin e saj, krah 70 qitseve më të mira të Europës. Ermira se ka të lehtë, por stërvitja plot vullnet e pasion, optimizmi e besimi i saj bëjnë që të fitoj titullin e lartë të kampionës Europës me 594 pik në ushtrimin 1/60 me pushkë precizion. Dy herë radhës Shqipëria nxjerr nga një kampion Europe. Kjo është një fitore e sportit ton, dëshmi tjetër e forcës së këtyre qitseve që i treguan botës aftësit e talentin, si vajza e gra luftëtare e të emancipuara. Suksesi i Ermira Dingut është gëzim për gjithë qitëse tona, për gjithë popullin ton. Qitëse tona kampione artin e pushkës e të pistoletës u amësojnë qitëseve më të vogla. Njëri brez ja përcjell mjeshtrinë e armëve brezit më të ri, që tradita jonë shekullore të vazhdoj në vitet e ardhme, që të shtohen radhët e brezeve luftëtar, të mbrojtësve të sigurt, ta deut socialist.